Dy të rinj kanë humbur jetën, sipas banorëve, asnjëherë në këto kazino nuk është kryer ndonjë operacion. Tokat janë këto shqiptarë janë këto, këtu pari. E çato të kazinos? Po, më edhe ato shqiptarë janë. Por pse kazinot janë veprimtari ilegale në Republikën e Kosovës? Karaçeva, një fshat I vogël në Kamenicë, tash sa vite është kthyer në fokusin kryesor për hapjen e kazinove. Siç dihet që nga viti 2019, kazinot janë veprimtari ilegale në Republikën e Kosovës. Në pajme cilat po ishini prapa me, shihen dy kazinot të cilat afër tyre shihen veturat, shihet qarkullimi njerëzve dhe si pas banorëve, asnjëherë në këto kazino nuk është kryer ndonjë operacion nga autoritetet e Kosovës. Si pas tyre, ndërtimi tyre është bërë me qëllim në këtë zonë, pasi që kjo është zonë neutrale në mes Kosovës dhe Serbisë. Pravërsisht një vit më parë, Policia Republikës e Kosovës kishte marrur një aksion për këto kazino ku disa prej tyre I kishte rënuar dhe I kishte sekuestruar pajisje e tyre. Në po të njëjtin rast, sipas policisë së Kosovës kanë qenë të përfshirë edhe zyrtar policor ku numri I tyre ka kaluar mbi 10 zyrtar. Sipas banorëve, pronarët e të njëjtave kazino kanë ndërtuar kazino të tjera. Këto shqiptarë janë këto, këtu pari. E çato të kazinos? Po, më edhe ato shqiptarë janë. Apo? Po shqiptarë, po ato I kanë shuve në kazino. Por pse kazinot janë veprimtari ilegale në Republikën e Kosovës? Ky vendim është marrur në kuvendin e Republikës së Kosovës në vitin 2019, pasi që dy të rinj kanë humbur jetën, njëri në komunën e Suarekës dhe tjetri në komunën e Lipjanit, si shkak I veprave të kryera në këto lojra që tashmë janë ilegale. Kazinot, pse? Po, po. Që ti mas problemi që duhet të kemi. E pse problem? O probleme të japë, që vinë zonë të atë për shkollës, duhet me dorë me pritë me kjerë, me prunë me kjerë, I qësh me kalibu ati. A është rëzika? Po, për rëzika e ka të rëfa pisi, delë për kazinës, a mund me të me të asin, ato vjen për jaftin, me pare, ku e di të harë gjonë, e hupët ketë. A ka pas në herë e konflikt këtu, se u rapë ka pas, ka pas disa herë, po, ka pas, kanë si qëtë tepën që të kazinën e e për e kam vjedhë, 2-3 herë kam vjedhë. E kështu me armë, këta njerë që vinë me lujtë, se thanë që më pranë verë që ti vitit, ka pas me armë ishe në gjujtë. Po, ka pas, ka pas. Si vjetë më pranë verë? Në pas një edhe unë. E që ato është I peshop, vinë zonë të atë mbramje, duhet me dalë mi pritë pa tjetër. Së bilen këtu. Ai, keni pas në herë ju si banorë probleme ta? Musë për vete së më kare rasi, po për në zonë qatë qëtu ankohën. Po, ankohën se del pi kazenës, I pi jafti jasit, në mesë më në pasë. Ti nata s'ka I sfatë, kush del me mbrojtë?